Pleshi dhe Ministria e Jashtme Olta Gjaçka. Do të kem në këtë moment e një komunikim të drejtë për drejtë me kolegen Daniela Maloko për të mësuar më shumë në lidhje me këtë takim, kush ka mbritur aty dhe çfarë pritet të diskutohet. Ti je tashmë sulmi kibernetik që ka shpiduar Iranin ndaj vendit tonë dhe duke se kjo mbetet çështje kryesore e takimit dhe kësaj mbledhje të rëndësishme. Daniela, të përshëndes, ndalemi pak në atë se për çfarë është thirrur sot Këshilli i Sigurimit Kombëtar nga Zoti Begaj dhe kush ka mbritur deri më tani. Migena, të përshëndes, për herë të parë që prej marrjes së detyrës presidenti Bajram Begaj thërret në presidencë antarët e Këshillit të Sigurisë Kombëtare. Deri në këto momente në fakt kanë bërritur shefi i shtapit të përgjithshëm Arben Kinçi, drejtori i policisë Rumbullaku, ndërkohë që në vend të ministrit Çuçi pra kanë bërritur si përfaqësues i ministrisë së Brendshme zëvendës ministri Lamallari, ministri Aballuku si dhe kryetari i komisionit të sigurisë në Sip Naço, por edhe ministria Olta Gjaçka kanë bërritur deri në këto momente në ambientet e presidencës, ndërsa pritet në fakt që nga momenti në moment të bëri edhe kryetarja e parlamentit Lindita Nikola dhe kryeministri Edi Rama. Në fakt çështjet e sigurisë kibernetike, pra sulmet kibernetike të shkaktuara nga Irani, ja do të jenë në fokus të mbledhjes Këshillit të Sigurisë Kombëtare për gjatë ditës së sotme në presidencë për diskutuar jo vetëm le themi dëmet që ka pësuar vendi ynë nga sulmet që ka shkaktuar le themi sulmet agresive të kibernetike të Iranit, por edhe masat që duhet merren. Duhet kujtuar në fakt se qoftë në fjalimin e tij të parë para lizhvënësve, kreu i shtetit ka deklaruar se sa i përket sigurisë masave për sigurinë kombëtare duhet të ketë një rishikim të gjithë po themi politikave të sigurisë kombëtare, mbase këtu do të përfshihen edhe një rishikim të masave për çështjet e sigurisë kibernetike, por mbetet për të parë se çfarë do të diskutohet ditën e sotme në mbledhjen e Këshillit të Sigurisë Kombëtare, një mbledhje e cila në fakt zhvillohet me dyert mbyllura e krahas, pra po themi përfaqësuesve më të lartë të shtetit, pritet që të bëri nga momenti në moment edhe kryeministri Edi Rama. Në fakt kjo mbledhje apo ky takim i të sigurisë kombëtare për gjatë ditës së sotme vjen pas dy sulmeve që shteti islamik i Iranit i ka bërë infrastrukturës digjitale të Shqipërisë, por duhet theksuar nga ana tjetër se shëndrimet e qeverisë shqiptare kanë qenë po themi agresive edhe ndaj shtetit islamik pasi janë ndërprerë edhe marrëdhëniet diplomatike me Iranin për shkak të këtyre sulmeve. Në fakt kjo mbledhje e sigurisë kombëtare vjen edhe një ditë pasi kongresmenët amerikan kanë hartuar edhe një rezolutë për dënuar sulmet kibernetike të Iranit në vendin tonë. Po Migena? E ndërsa kjo rezolutë është paraqitur edhe nga Kongresët Amerikan, është përmendur në fakt edhe Shqipëria e cila është bashkëshartuese e saj dhe që dënohen këto sulme kibernetike. Çfarë presim si vendim, Daniela, nga ky takim i thirrur nga Zoti Begaj me Këshillin e Sigurimit Kombëtar, ti theksove është hera e parë që ata mblidhen? Në fakt është herët për të thënë se çfarë do të vendoset për gjatë mbledhjes së ditës së sotme të Këshillit Kombëtar të Sigurisë. Kjo për vetë faktin se ky organ i lartë i sigurisë kombëtare pritet që diskutojë pra mes krerëve më të lartë të shtetit lidhur me sigurinë kibernetike, por jo vetëm të vendit tonë, ashtu sikurse e theksuat edhe ju, mbledhja e parë e këtij lloji që zhvillohet për sigurinë kombëtare pas le të themi sulmeve që shteti islamik i Iranit ka bërë infrastrukturës digitale në vendin tonë. Mbledhja e fundit e Këshillit të Sigurisë Kombëtare ka qenë ajo e datës 14 shkurt e thirrur nga presidenti Ilir Meta Sokoe për le të themi gjithë agresionin rus që nisi pra në mbar botën. Ajo ka qenë mbledhja e fundit e sigurisë kombëtare, ndërsa ashtu sikurse e theksua më herët presidenti Begaj e thërret për herë të parë këtë po themi Këshill të lartë në vendin tonë, ku pritet pra që përfaqësuesit më të lartë të shtetit të diskutojnë lidhur me dy sulmet e një pasnjëshme që ka pësuar infrastruktura digjitale e Shqipërisë nga shteti islamik i Iranit.
Bledhje do të jetë me dyert të mbyllura, do të shohim se cila do të jenë rezultatet dhe vendimet që mund të merren pasaj. Sigurisht që do të kemi edhe komunikime të drejtë për drejta bashkë. Daniela, për momentin faleminderit. Ishim nga presidenca me kolegen Daniela Maloku, ndërsa në këtë moment zhvillohet në Kuvendin e Shqipërisë një ceremoni në kuadër të 50 vjetorit të themelimit të Akademisë së Shkencave. Fjalën e ka marrë kryeministri Edi Rama. Ndjekim.